Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. Emisioni i sotëm i dedikohet bukurisë. Dhe Durrësi, dyrakymi i lashtë me të bukurën, kanë një lidhje të pandashme. Pasi një mozaik i cili daton shekullin e 4 para erës sonë, i dedikohet bukuroshës Durrësit. Por kjo ishte bukuria antike. Sot do të flasim për bukurinë e mijëvjeçarit të tretë, për bukurinë e shekullit të 21. Ose më sakt, për qenë më konkret, për mis dhe Mister Durrësi 2015. Ndërkohë që paneli sotëm ofron jo vetëm producenten, zonjën e nderuar, shkrimtarën e njohur edhe të librave për fëmijë, zonjën Myzen Konduri, por edhe një pjesë që do t'jen pjesë e garës për mis dhe Mister Durrësi. Pra, do të doja ta nisja me ju, zonja Konduri, si një producente tashmë e afirmuar në spektaklet e mdhej të bukurisë, jo vetëm Durrës, por edhe Begjër. Cila është rësia që sjell Mis dhe Mister Durrësi kësaj here? Zoti Orert, më lejoni t'ju falenderoj juve si përfaqësuesi i televizionit Adrianet, që jeni kaq sensibël ndaj këtij evenimenti që po rrugton për të 12-tin vit në qytetin e Durrësit. Unë mendoj që ky sensibilitet ja vlen veçanërisht në këtë periudhë jo pak të ngarkuar, ku vëmendja e të gjithë qytetarëve, e pushtetarëve në planet e tyre të kulturës, e shkollave, të jenë shumë të përkushtuar ndaj të rive. Ato ka nevoj për vëmendjen tonë, për përkushtimin tonë, për profesionalizmin tonë, e pse jo, për t'i nxitur dhe për t'i motivuar ata për të realizuar ëndrat, jo vetëm në dije, por edhe në shtigje të tjera të jetës. Ky event ka të bëjë me bukurinë. Do të bëj një krahasim. Në fushë ka shumë lule, por që të mbledhësh dhe të bësh një kuror është aftësia e gjithë secilit. Dhe unë mendoj, ne si produksion, i mbledhim këto konkurent në të gjithë shkollat e qytetit të Durrësit dhe mbas një selektimi profesional i përgatisim për t'i nxjerr në skenën e këtij eventi, që është tashmë shumë i afirmuar dhe na ka prezantuar dënjësisht jo vetëm në eventet e lokale të qytetit tonë, por edhe ato kombëtare dhe ndërkombëtare. Zonja Konduri, ju jeni shkrimtare dhe si shkrimtare keni një shpirt të holl artistik. Por ju nisini tek përzgjedhje që thatë, janë mbi 500 të rinjtë të reja të cilat janë përzgjedhur tek 32-shi. Kriteri bazë është kriteri bukurisë fizike, bukurisë shpirtërore apo intelektit. Ka ndonjë kriter përzgjedhja? Juria që merret me këtë përzgjedhje përbëhet nga njerëz profesionist. Unë dua ta theksoj këtu veçanërisht për bashkëqytetarët e mi. Ky event, përveç evidentimit të bukurisë, ka një rëndësi shumë të madhe social. Ka, sepse këto të ri shkëputen nga vesi, shkëputen nga koha që shkon kot, krijon një marrëdhënie sociale, përcjellin shqetësimet e veta të moshës, përcjellin shqetësimet e familjeve, krijojnë duke u lidh me njëri tjetrin, duke shkëmbyer mendime me njëri tjetrin, lehtësojnë edhe këto problematika. Do më lejoni t'ju kujtoj dy nga të përzgjedhurit që kam në këtë event. Njëra është pa baba. Dhe në konversacionin që zhvillua me të, kur i tham që ç'është bukuria dhe pse keni ardhur, dhe e dini çfarë më tha? Zyshmi zëjeni tha, unë kam një boshllik shumë të madh shpirtëror. Kam kaq vite që unë nuk e provoj dashurinë e babait tim që më mungon. Dhe kam marrë ti tregoj atij që në këtë event, megjithse nuk e kishte mbështetjen, unë të rrezatoj vetëm aftësitë mia, jo vetëm të bukurisë, të asaj ecjes, të energjisë rinore, por edhe të mençurisë time, sepse dua që ta vej këtë bukuri fizike në shërbim edhe të realizimit të një ëndre, sepse edhe këtë vit për të 5-tin vit, ky event mbështetet nga Universiteti Evropian i Tiranës me dy bursa përfituesit, që janë nga 6000 euro dhe nuk është pak. Kurse një djalë tjetër, sepse këtu ne kemi vetëm një pjesë të konkurentëve, një pjesë tjetër ne kemi lënë edhe për të intriguar një çik shikuesit, nuk i kemi marrë, më tha, unë jetoj me Njerkun. Njerku është bërë një njeri që unë ndjehem shumë i detyruar dhe shumë borxhlin ndaj tij. Dhe kam ardhur në këtë event për t'i treguar që unë jam i aftë t'ia shpërblej atë kujdes, atë vëmendje, atë ndjeshmëri që ka atë përkujdesje ndaj këtij djali, për të përcjell atë rezonancë pozitive në shenjë mirënjohje
në këtë event me energjinë, me elegancën, me bukurinë e tij. Zonja Konduri na dha dy shembuj vërtet shpikatur të bukurisë shpirtërore, pasi ekziston një mentalitet që miset ndoshta nuk janë aq të bukura në mendje dhe në shpirt, pasi natyra nuk t'jep gjitha. Por pikërisht këtë opinion i gabuar ndoshta që ekziston jo vetëm në Durrës, por kudo do doja të ndaja me disa prej të ftuarve. Zonjusha Angela Varga, apo jo, a është vërtet që miset janë të bukura jo vetëm fizikisht, por edhe mendërisht apo shpirtërisht? Për të qenë kompletuar bukuria, sa e vështirë është? Atëherë, bukuria nuk është vetëm bukuria jashtme, do të them, por bukuria përfshin të gjitha. Përfshin edhe gjendjen shpirtërore, përfshin edhe inteligjencën. Pra një mis që të jetë kompletuar duhet të ketë të gjitha, do të them. Ju ndjeni një mis e kompletuar nga çfarë i thot familja dhe çfarë i thot opinioni publik? Pasi dihet që familja ka një lloj subjektivizmi, i duket fëmijëve më e bukur. Çfarë thon të tjerë? Atëherë, familja më mbështet gjithmonë. Dhe do më thënë, asu si thate edhe ju, familje, për pa familjen, fëmija është do më thënë më i bukuri, ose më i komplituari, por do më thënë, asë nuk është perfekt. Kështu që gjithse cili është i bukur, asu si që është do më thënë personalisht. Në rastin tuaj, familja, a pati pare gjykime kur i thatë që do të konkuroj për mistë, cili që reagimi parë? Atëherë, si thash dhe më parë, familja më kam bështetur, dhe do më mështesi gjithmonë. Dhe nuk është kjo pjesa parëgjykimeve, por ata janë gjithmonë me mua, do të them. Po shoqëria. Po gjithashtu edhe shoqëria është me mua. Cila është lënda juaj e preferuar? Është letërsia. Do të them sepse un kam edhe dëshirë të shkruaj poezi. Më pëlqen, do të them. Cili është shkrimtari juaj e preferuar? Viktor Senostinaj. Shqiptar, po nga thuajt? Hugo është. Viktor Hugo, francezi. Faleminderit. Valbona Aponari është e ftuara tjetër e panelit ton, vërtet shumë të bukur. Valbona, si ndjesh ti jesh pjesë e këtij konkursi Miss dhe Mister Durrësi 2015, cila është ndjesia? Atëherë është një emocion i madh që nuk mund të përshkruhet dhe po për sa i përket bukurisë shpirtërore, bukurisë intelektuale dhe bukurisë fizike. A mendoni se ato mund të harmonizohen mrekullisht tek një mis, apo është e pamundur që natyra të t'jap gjitha këto? Është pak e pamundur, por me personalitetin që ke mund të kompletohen. Dhe me vullnetin kultivohen. Valbona, të jesh pjesë një konkursi bukurie, edhe po të mos fitosh, mjafton të marrës pjesë, është sukses. Pasi të fut pashmangshmërisht në botën e modelingut, në botën e televizionit dhe botën e aktrimit. Cila është ëndra juaj në jetë? Atëherë, ëndra ime gjithmonë ka qenë modelingu, pasarelat dhe mendoj që po bëj hapat e parë drejt saj dhe kjo është gjithçka ajo çfarë doja. Cila është fotomodelja juaj e preferuar? Keni ndonjë idhull në jetën tuaj që frymëzon? Adriana Lima është një ndër idhujt e mi. Po tjetër, po përsa i përket fotomodeleve shqiptare, apo? Aurela Hoxha. Keni ndë gjë tjetër për të shtuar? Ja. Qëfar mesajë do një t'ipni, ju si pjesë markëse në këto konkurs bukurie? Dhe të thëja gjithë vajzave që mendojnë që nuk janë si ne që përmajnë pjesë, që bukuria është gjithë femër dhe është bukur që ta prekësh atë ëndër. Okay. E ftuara tjetër është zonjusha Brunilda Buçpapaj. Përshëndetje. Mbrëmje Brunilda. Si ju lindi në mend të merrni pjesë në këtë konkurs bukurie? Gjithmonë ka pëlqyer që një ditë të jem pjesë në një konkurs bukurie, por edhe duke më imponuar shoqëria dhe familja, duke parë që unë i zotroj disa kritere për qënë një konkurente e misë, një konkurente një misi, dhe kështu që mendoj që duke ma imponuar tjerë dhe nga dëshira ime madhe, erda në këtë konkurs. Ora pjesë. Brunilda, diskutuam para pak minutash për përmasat e bukurisë. Bukuria nuk është vetëm fizike, është edhe shpirtërore, edhe intelektuale. Ju, si e gjykoni, sa vështirë është që të arrijë përsosmëria tek një femër?
me shumë vullnet dhe me shumë pun arrijet çdo gjë, kështu mendoj unë. Normalisht që pamja fizike është shumë e rëndësishme, por në rast se do bashkohej edhe me bukurinë përse brëndshme, duke u rezatuar nga jashtë, do ishte një gjë shumë e bukur dhe e përkryer për mua. Brunila, cila është ëndra juaj në jetë? Ëndra ime e madhe është bëhem një modele, normalisht shumë e madhe në gjithë botën, por jo vetëm modelingu. Kam shumë ëndra, modelingu është si pasion, shumë e madhe, por nuk do e zgjidha edhe si profesion, do zgjidha diçka tjetër për ta kompletuar më shumë veten time. Keni ndonjë model apo modele që frymëzon në jetë? Po, është Irina Sheik, është modele që është modele në gjithë botën dhe një fetësuar. Në rëgjin tërtare, ishte dashur Cristiano Ronaldos dhe është për mendimin tim një ndër femrat më perfekte në botë. Për mendimin tim. Përse ju pëlqen Irina Sheik? Pëlqen shumë për trupin, për sharmin, për bukurinë natyrore që ka dhe që është shumë e sjellshme dhe shumë e ëmbël. I ka të gjitha. Faleminderit. E ftuara e radhës është zonjusa Ariola Buskolaj. Po. Përshëndetje. Ariola. Përshëndetje dhe në vim të pyetjes së Brunildës. Cili është më i bukur, Cristiano Ronaldo apo Irina Sheik nga këndvështrimi juaj? Edhe pse jam goc, zgjedh Irinën. Se shumica gocave themi drejtën për pëlqen Ronaldon, por unë adhuroj Irinën. Po nga futbollistët e kombëtarës kuqezi shqiptare, cili është më i bukuri sipas jush, apo nuk e ndjek? Nuk kam para pëlqim. Po Brunilda, mund ndërhysh? Për mendimin tim është Loriku. Lorik Cana është më i bukur nga gjithë lojtarët që ka shqiptare. Dhe ky opinioni juaj Brunilda nuk është as pak i gabuar, pasi edhe në kampionatin francez, një revistë franceze e modës, kur ai luante me Olimpikun e Marsejës, e cilësuan si mashkullin më seksi të Francës. Pra pas keni shije Brunilda. Ndërkohë, për të vijuar me Ariolën, cilat janë ëndrat e tua në jetë, Ariola? Un kam shumë ëndra në jetë. Mund të rendisni të gjitha, kemi kohë plot. Pikësunimi im është të rinë majat në çfarë do lloj fushë që t'jem. Pasioni, më saktë se sa ëndra, është të bëhem fotomodele e njohur, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë saj, që është një pasion me të vërtetë që unë e dëshiroj shumë. Edhe mendoj se i kam gjitha kriteret për ta realizuar. Je vërtet shumë fotogjenike. Faleminderit. Megjithatë nuk dua që opinioni im të ndikojë tek juria, apo është më është subjektiv. Është subjektive bukuria, si statu me petalet. Megjithatë Ariola, ëndra e dytë, ëndra e tretë, ëndra e katërt, thatë që keni shumë, cilat janë këto? Shkolla. Kam shumë shef të vazhdoj për gjuhën huaj anglisht. Më pëlqen shumë anglishtja, zakonisht shumë. Më ofron shumë, domthonë më duket sikur unë i ofroj shumë dhe ajo më ofron shumë mua. Lënda. Po zakonisht vajzat si delikate, së të mos miset, preferojnë gjuhët latine, spanjisht, frëngjisht, pse anglishtja? Është punë gustoja. Nga këngët, nga... Jo, më pëlqen seksi, më pëlqen nështë, më pëlqen edhe njerëzit, gëdi. Pasi nga pamje duke si latine, jo si saksone, prandaj u çuditë pak nga shiet, ishte batut. Gjithsesi. Ishte batut. Ariola, përmendët mësimet, cilës lënda ju e preferuar veç gjuhëve të huaj që mësuam? Letërsia. Cilë është krimtari juaj i preferuar? Victor Hugo. Hugo, të një do të shije me Parafolsen. Po, Victor Hugo është francez, nuk është anglez. Lazgus Pradeci. Lazgus Pradeci që është shqiptar. Çfarë keni përçtuar, Ariola, tjetër? Jam shumë, po shumë e lumtur që marr pjesë në këtë spektakël. Seriozisht është po bëhet një punë shumë e mirë, si nga producentja Myzenia. Në ofron shumë, jashtë zakonisht shumë nga vetja, e falenderojmë jashtë mase, nuk e di se të do kishim po pa të. Ndjem shumë mirë, kemi kryer një shoqëri me vajzat, me djemt, nuk i njihni më përpara, kemi bërë dhe disa, do më thonë, koktejle, mbrëmje, kërcim, disko, jemi afruar shumë me njëri tjetri, në është diska shumë e bukur. Ju tha që jemi afruar shumë, por unë kam përshtypjen, madje jo vetëm unë, por përse gjithë opinionet publik, që xhelozit në një garë janë të pashmangshme, madje edhe kur konkurrojnë vëllezërit. Ajo normalisht, po them se... Na thuaj pak, si a deshifrohet xhelozia në grupin tuaj, apo nuk reflektohet e fshehin? Gjithë e manë mërë në vetës. Reflektojnë shumë, e japin vetën, kupton? Sillemi në mënyrë shumë shoqërore me njëri tjetrin,
nuk është se shikoni një anxhelozë për ata apo për ata. Jo. Pra tregoni edhe profesionist të vërtet modelingut, pavarësisht jeni në hapat e parë. Po. Faleminderit Ariola. Ndërkohë me producentin Muzejan kishte vetëm një ndërhyrje të vogël. Po. Dy nga kandidatë për Miss preferojnë Viktor Hugon. Ju jeni shkrimtare, që nënvizova ndër më të njohurat, jo vetëm për letërsisë për fëmijë, por edhe më gjerë. Ç'është kjo lidhje me Viktor Hugo, një shkrimtar i shekujve të kaluar? Un jam në këtë moshë dhe do të thotë, më vjen shumë keq që s'e kam parë Francën, po un Parisin e di nga Viktor Hugo. Kështu që është një shkrimtar i përmasave gjeniale, jo vetëm nga tematika, nga personazhet, po edhe nga përshkrimet e jashtëzakonshme. Un Luvrin e di nga Hugo. Ju si shkrimtare, ju si producente, si u ndjet teksa vajzat tuaja u përgjigjen më pëlqen Viktor Hugo? Un ndjeva mirë sepse edhe juve intriguat me pyetjet që bëhet. Un mendoj që kjo bukuri ose kjo energji e këtyre të rive me këtë bukuri që ka një rezonancë relaksuese tek të gjithë, do të thoja kompletohet kur ato asimilojnë perlen e diturisë. Se në qoftë se këto do të jenë nxënës të shkëlqyer në mësime, kjo bukuri do të marri akoma më tepër forcë për të prekur atë çka ata ndërrojnë. Është shumë plotësuese. Muzejen vërtet urime për shijet e grupit pasi Viktor Hugo, por edhe shumë të tjerë të një brezi tashmë shumë të kaluar janë të pavdekshëm, janë klasik. Kam përshtypjen se sot romanet Rose janë ato që shiten dhe tregtohen, ndërsa shijet e kandidatëve për Miss tregojnë që vërtet ju keni synuar tek bukuria shpirtërore apo jo? Po sigurisht, unë do i kam thënë këtyre trive, është një shans se këto janë përzgjedhur në këtë event. Duan apo s'duan ta pranojnë edhe shikuesit, edhe ato kolegë, shokët edhe shoqjet e klasës, këto janë yjet e qytetit ton, këto janë princërit dhe princeshat e qytetit ton. Dhe këto nëpërmjet etikës, i kam thënë gjithnjë, nëpërmjet etikës, politesës, duke respektuar njëri tjetrin, duke përcjellë mesazhe pozitive, do të ngrejnë autoritetin e vetës, do të respektojnë veten e vet, por do të reklamojnë siç duhet dhe vlerat e këtij eventi. Sepse në fund të fundit, të vish në këtë event, një njeri i lodhur nga puna do të relaksohet, një i trishtuar do të heqë lotin nga qërpiku, kurse një qytetar do të ketë diellin e shpresës, do ta shohë atë në skenografinë e këtij eventi, në veshjet kaq të bukura që i kanë stiluar stilistët e eventit, që u bën profesionist tashmë, nga puna e koreografit tonë të tashmë të talentuar, nga formulimi i muzikës, janë të gjithë elementë, janë të gjithë këto elementë që përbëjnë komponentët në tërësi të këtij aktiviteti që është i plot. Dhe besoj që shija fine e qytetarit Durrësak duhet që të jetë në rastin konkret edhe më tolerant, sepse janë bijë dhe bijat e këtij qyteti. Kjo është një nga eventet që ka komponent të bukurën, muzikën, lëvizjen, finesën, sharmin. Dhe ne kemi nevojë për këtë vëmendje, dhe këto tri dhe këto treja, përveç emocioneve që përcjellin, që është reciprok, ka nevojë për duartrokitjet e qytetarit ton. Ka nevojë për këtë motivim që nuk është thjesht energjik, po është edhe shpirtëror. E pse jo? Neve nëpërmjet këtij eventi i themi edhe bashkëmoshatarëve të tyre që shikoni, është më bukur të prekësh të bukurën në këtë skenë arti sesa të jetosh në hije në ato rrjetat e së keqes. Muzejen, falenderoj, ju folët për sharmin, folën për diellin, për ndriçimin, për bukurinë femërore. Dhe besoj se në të majtën tuaj është Drenica, e cila ka në gustën time emrin më të bukur në botë. Faleminderit. Por edhe përsa i përket pamjes, besoj se do të jetë ndër pretendentët më serioze dhe më kryesore për kurorën. Ky është opinioni im. Do të thotë bukura janë këtu. Drenica. Cili që ai ishte apo emrin, babaja apo mamaja, dhe më shpjegoni pak origjinën e emrit. Po. Data e lindjes time përkatëson, do më thënë, kam lindur në vitin 1999, me 24 mars. Po, kam lindur në Drenicë, do më thënë, kam lindur këtu, por ndërkohë në prekas në Drenicë është kanë ndaluar bombardimin nga NATO. Të gjithë, si që dim në atë kohë që shumë Kosovarë ishin strehuar në Shqipëri, dhe shumë njerëzit e babit, se jam me origjinë kosovare, janë strehuar në shtëpinë time, dhe
Atë ditë që kam lindur unë, gjithë bashkë kanë menduar që emërim të jetë Trenica dhe jam shumë krenare për këtë. Kam bërë dhuratën më të bukur në botë, besoj. A është Leonora Jakupi këngëtare juaj e preferuar? Faktikisht. Pasi ka një këngë të famshme mbi Drenicën apo? Po, mos ma prek ti shkja Drenicën, edhe shumë kush që e dëgjon emrin tim, domethënë gjithmonë ka kënga i vjen. Edhe gjithashtu jam krenare sepse ka edhe ajo origjinë kosovare. Mund ta këndosh pak mos ma prek ti shkja Drenicën? Okej. Okay. Megjithatë, folëm për sigurisht ti je shmis, ke emër të bukur dhe ti je dhe intonuar do të ishte një perfeksion. Folëm për perfeksionin e shpar. Sa e vështirë është që bukuria intelektuale të bashkohet me bukurinë shpirtërore dhe bukurinë fizike. Tani duke marrë parasysh që përgjithsisht, domethënë njerëzit thonë që miset nuk e kanë ato bukurinë mendore apo intelektin e duhur, por me sa kam parë në 32 konkurrentë që jemi, gjithë secili e ka pak atë intelektin, atë personalitetin edhe e ka shfaqur në çdo moment. Ju personalisht besoj se keni ëndra, jeni re. Cilat janë këto ëndra? Faktikisht jam e mbushur me ëndra. Mund të ndisni? Po, ëndra ime parë janë pasarelat, janë modelingu, për cilën jam këtu dhe mendoj se janë hapat e mi të parë në këtë ëndër. Gjithashtu është kinematografia, për të cilën kam dhe dy diploma. Cilës aktori juaj apo aktora juaj e preferuar? Nga të huajt Angelina Jolie, nga shqiptarët është Mirushka Bashi, është idhulli. Angelina Jolie ju pëlqen sa është e bukur apo? Jo, kam pa, domethënë ndjek vazhdimisht filmat edhe është një aktore, një e kompletuar. E kompletuar, një bukuri, një mund të na thuash një aktore të shëmtuar po që luan bukur, që ka shpirt bukur. Të vjen në mend ndonjë? Jo, s'm vjen. Zezakja. Upi Goldberg. Është vërtet. Është vërtet apo Meryl Streep që është e jashtëzakonshme. Pasi përsa i përket aktrimit, thatë që kene dy diploma. Nëse do të merë në pjesë në një film, do doje të luaj rolin e personajit pozitiv, negativ, cilin nuk po e gjenë vetën më mirë? Duke parë, do më thënë, jo për të lavdru vetën, po duke parë dhe shpirtin që kam shumë, delikat. Thënë, jam delikate, qelët, dashur, mendoj se do më shkonë të më mirë roli pozitiv. Drenica, çfarë keni për të thonë publiku, çfarë mesazh keni për të dhënë? Përderisa jam vajzë vetë, i drejtoj një mesazh gjithë vajzave, të guxojnë, sepse kjo është një ëndër, unë kam qenë pak e mbyllur në vetë vete në fillim, po kjo është një ëndër që unë për e realizoj dhe jam mëse lumëtur për këtë fakt, që shpresoj që gjithë vajzat të guxojnë edhe besoj se do fitojnë një jetë. Të falenderoj Drenica, ndërkohë në të majtë të Drenicës është të njësh Aurora Brahimaj, një tjetër konkurente shumë e fortë e këtij spektakli. Aurora, okay. Cilat janë ëndrat tuaja në jetë? Para gjithash dua ta nis me një falënderim kundrejt emisionit tuaj dhe kundrejt asaj që e nisi këtë ëndër, zonjush Mizejeni Konduri. Atëherë ëndrat e mia në jetë, sigurisht përderisa ndodhem këtu janë pasarelat, showbizi, moda më intereson. Na thuaj një personazh të spikatur të showbizit, ose mund mos jeti spikatur, por që ju pëlqen juve, dhe na e interpreto se na pse pëlqen, na i motivet. Atëherë, mund të flasim për shumë prezantuese, për shumë Larbana Osmani, a më pëlqen, pasi ka ditur të arri një prezantim të shkëlqyer. Pëlqen bota e televizionit? Po. Po e kinemas, pasi modelingu mund të qoj edhe në pasarel, edhe në kinema, edhe në televizion. Jam shumë pro eksperiencave të reja dhe nuk them jo, asgjë jo. Ju personalisht, në këtë nështrimin tuaj, për qenë një mis e kompletuar, duhet edhe bukuria shpirtërore, por edhe dijet, njohjet që vinë përmes shkollës. Cila është lënda juaj e preferuar? Lënda ime preferuar është letërsia dhe përsa i përket karakteristikave të misit, mendoj që një mis duhet të harmonizoj këto tre karakteristika që janë intelekti, bukuria shpirtërore dhe gjithashtu fizike. Na thuaj librin që ju ka lënë më shumë bresa dhe përmes kësaj pyetje kuptojmë edhe autorin tuaj të preferuar. Atëherë së fundmi kam për shkak të shkollës kam lexuar Komedia Hyjnore Dante Alighierit. Mendoj që ja vlen, është një libër që ja vlen për të lexuar dhe këshilloj dhe mushatarët e mi që duhet ta
lexojnë. Zonja Kunduri, shija akoma më të rafinuara, pasi kam përshtypjen se hynori Dante Alighieri është më i madh. Është më i madh se hynori i tij. Është edhe merite e stafit pedagogjik që ka ditur të rekomandoj edhe të ngulmoj në rekomandimet e kësaj letërsie, që për mendimin tim është arma më e fuqishme që udhëheq këtë të ri në luftën e jetës. Po me qënë se e mora fjallën, unë do të thonja që ky event, pa mbështetjen e bashkisë së Durrësit dhe personalisht të kryetarit të saj, Zotit Van Gjyshdako, sigurisht edhe të donatorve, nuk do të ishte i mundur. Ne jemi të gjithë realist për vështirësit që hasim në të përdiqmen. Dhe fat që nuk ka munguar kjo vëmendje, por njëkohësisht përfitoj që ta bëj zërin më të fuqishëm duke mbështetur dhe këtë konkurent që të gjithë institucionet e pushtetit vendor, të gjithë donatorët duhet të jenë shumë më të vëmendshëm ndaj aktiviteteve kulturore të të rinjve, sepse në qoftë se ato do të mbështesin këto aktivitete, ato do t'i perfeksionojnë. Se ashtu si që thotë Plutoni, në qoftë se një popull do të meret me artë dhe me kulturë, atëhere jeta e tyre do t'jetë dhe më e bukur. Aurora, nuk kam mbaruar ende me ju, përmendët Dante Alighierin, i cili për mua është shkrimtari më i madh në botë. Ishte ai që e nisi epokën e Erlindjes. Është ai, Fiorentini i famshëm. Dua të them një detaj të vogël, kur ai e shkroi Komedinë Hynore, e botoi vetëm në 200 kopje, pasi tha në Italinë asaj kohe vetëm 200 vetë të marrin vesh. Pra është një libër goxha i vështirë. A i kuptove gjitha mesazhet që tha Dante Alighieri dhe ajo se çfarë ke kuptuar ti përmes personazheve të këtij libri madhështor, do të cilësoja? Cili është mesazhi? Nuk dua të tregohem ndonjë madhe po asgjë, por besoj se po. Mendoj se thelbi që kërkonte Dante ishte perfeksionimi i njerëzit, duke përmendur personazhin e Virgjilit dhe Beatriçes, ai kërkonte të bashkonte karakteristikat e këtyre dy personazheve në një person të vetëm. Dhe vetëm kështu ishte perfeksioni i njerëzit siç e mendonte Dante. Ju pëlqen më shumë Ferri, Parajsa, Purgatori? Do doja ti provoja të treja. Të treja. Po. Por ky profesion të çon parajs ka përshtypjen apo jo? Le të shpresojmë. Çfarë keni për të shtuar? Atëherë nuk dua të lë pa përmendur dhe pa falendëruar gjithë të staf të mrekullueshëm, koreografin tonë të mirënjohur Arjan Plaku, i cili po qëndron ditë a ditës me ne. Është një punë mjaft e lodhshme sepse janë 32 konkurrentë, të cilët duan të prekin ëndrrën e tyre dhe është një punë e palodhshme mbrapa skenave. E stiliste se muzikës. Po, dhe duat t'i them të gjithë shqiptarëve të Durrësit, duat t'i ftoj ta ndjekim të spektakël të mrekullueshëm. Si u duket, thash çfarë kemi përshtuar, ndërkohë më lindi një pyetje tjetër. Për sa i përket xhelozive, duke qenë se gara shumë e fortë, unë e kam shumë vështirë, gjithë janë të bukura, secili ka diçka që s'e ka tjetri, pasi perfeksioni nuk arrihet kurrë. A ka xhelozi mes grupit, edhe ti me mendjen tënde ke pikasur 2-3 kandidate që mund të jenë, pala përmendur emra, që mund të jenë potenciale? Unë mendoj se secili këtu ka ardhur për të ndjekur rrugën e tij dhe mendoj se nuk ka pse të ketë xhelozira, përkundrazi, le të fitojë më e mira, më i miri, dhe ai që realisht e meriton. Mesazh shumë i bukur, le të fitojë a më i miri. Le të jetë hyria, sa më objektive dhe sa më e pandshme. Ndërkohë, përpara se të japim fjalën djemve, ka ndonjë nga vajzat diçka për të shtuar, ndonjë mesazh për dhënë, diçka që nuk e prekëm? Jo. Atëherë do doja ta filloja me djemt. Me Zotin Avi Regja. Avi, në radhë parë më jep një opinion, një mendim, si u përgjigjen gocat? Them se shumë mirë, treguan shumë gjëra nga vetja e tyre. Janë shumë vajzat mirat, mrekullueshme, jam krenar që i kam shoqe, i kam dhe motra gjithashtu. Them se jemi gjithë krenar që marrim pjesë në këtë konkurs, jemi gjithë fituar. Ju i dinit gocat dhe janë shumë bukra. Ju pëlqeu bukuria e mendjes tyre, cila që e përgjigja e vajzave që ju la më shumë mbresa, si publik dhe jo si miku i tyre apo si konkurent?
Cila nga vajzat ju... Mendoj se Drenica dhe Aurora. U përgjigjen më zgjuar. Po, sepse kishin diçka për të folur më shumë. Ajo tregoi për vendin e vet, për emrin, origjinën e emrit të vet. Kurse Aurora tregoi për shkrimtarin e saj preferuar. Dante Alighieri, të madhin, pavdekshëm Dante Alighieri. Ti, Avi, ke ëndra sigurisht, je i ri. Cilat janë këto ëndra në jetë? Unë kam shumë pasione dhe ëndra. Një nga pasionet e mia është arti piktura. Jam pasionuar dhe pas palestrës. Basketbollit, merrem me shumë sporte. Edhe pse jo thash mos ta provoj edhe modelingun. Ke bërë shumë mirë, por duhet të më thuash basketbollistin tënd preferuar dhe piktorin tënd preferuar me që janë dy fusha që ti merr vesh goxhave i dedikon kohës. Për basketbollin, jam për Michael Jordan, ishte një legjendar, nuk them s'besoj s'do vi më si ai, dhe piktor Van Gogh. Përse Van Gogh? Nuk e di, më pëlqen mënyra se si ai pikturon. Është unik në atë lojën e vet. Abi, çfarë keni për të shtuar? Okej. Okay. Zysh më zeni edhe njerë, urime pasi unë vërtet, po më rekullohem nga përgjithë dhe këtyre djemve, të cilët i japin autor klasik, piktor klasik, dhe janë larg tendencës që kanë bizotëruar për romanet e Roz, librat e Roz, apo gjëra të tjera. Më vjen mirë që rezonanca e tyre ndikoi edhe te ju, po shpresoj të ketë ndikuar dhe te shikuesi dursak, dhe po ju them që surprizat do të jenë ende shumë të befas, shumë interesante. Kemi zbuluar vetëm një pjesë të vërtetë sekretit. Vetëm një pjesë të këtij mozaiku surprizash të së bukurës. Është radha e Zotit Mikel Çela. Mikel, çfarë ju kanë thënë, cilën ke pjesë më të bukur? Trupin, syt, gjatësin, muskujt, cilat janë komplimentet që ke marrë në jetë? Rrëse radhë të parë përshëndes produksionin që jam i ftuar në këtë emision. Mua zakonisht të them drejtën, nga që kam syt ngjyrë blu, edhe zysh më zejeni, nga që nuk ma di mirë emrin, të rrequni me syt blu. Janë gjë rallë në mes dhe, zysh e syt blu. Pa diskutim. Mikel, cilat janë ëndrat e tua në jetë? Ëndra ime më e madhe është kinematografia. Unë, si çdo aktor tjetër që mund dalë nga kinematografia, kam më ëndër të shkoj edhe në Hollywood. Më thuaj një aktor të ëndin preferuar. Tom Cruise. Pse, pse është i bukur apo luan mirë? Është i bukur edhe luan mirë, po më gjanë pak të dajën. Më thuaj filmin më të bukur të Tom Cruise, ai filmi që mbetet gjithnjë në kujdes. Mission Impossible. Misioni Fundi. Pse njeriu? Për mua është filmi Top Gun, megjithatë bota është e bukur se shihet ndryshme. Dhe ajo është e bukur, po është pak prekës. Kurse Mission Impossible është më pak si komedi. Më shihet më duket jashtë. Kemi disa aktorë shqiptarë që kanë arritur të çajnë Hollywood. Kemi të madhin John dhe James Belushi. Kemi edhe aktorë të tjerë, a mendoni se ëndra juaj nuk është utopike, së të mos në kohërat e sotme kur kufijtë janë të hapur, aplikimet janë të hapura? Në kohët e sotme asgjë nuk është e mundur më të shi. E pa mundur. Asgjë nuk është e pa mundur. Nuk është e pa mundur. Mikel, do t'ju pëlqente një rol me Charlize Theron apo me Eliza Dushku? Po marrim diçka hipotetike. Një herë. Po sigurisht si çdo aktor kur nuk të pëlqen të provonte eksperienca të reja me të gjitha aktorët që mund të jenë. Sikur të ishte në zgjedhjen tuaj, Charlize Theron apo Eliza Dushku, ku do të zgjidhnit? Preferoj Eliza Dushku meqense e kam patriotë shqiptare. Që do të flisni shqip? Po. Mikel, çfarë keni për të shtuar? Falenderoj produksionin zonjën Muzejeni që më përzgjodhi mua bashkë me jurinë që djem pjesëmarrës në këtë kompeticion të veçantë, që është unik në lojën e ti. Faleminderit, Mikel. Mikrofoni është për zotin Besnik Sulmataj, besoja, e shqiptova mirë emrin. Besnik, sa vështirë ishte të merrje pjesë të konkurs, a patët vështirësi të bindit familjen, opinionin, pasi dihet që në Durrës ka dhe paragjykime? Atëherë vështirësit sigurisht që ekzistojnë. Jemi në shekullin e 21 dhe të gjithë duhet ta kuptojnë që secili është i lirë të bëj atë të cilën pëlqen të bëj,
Them drejtë nuk pata vështirësi nga familja apo nga shëqëria, përgjithsisht më shtym për të ardhë këtu, por vështirësit kalohen, du më thonë. Dua të falenderoj produksionin rrath parë dhe gjithë stafin, pasi kemi bërë një punë shumë të lodhshme, dhe dua mbi të gjitha të tiftoj gjithë të vit në shofin, pasi mendoj se do të ketë shumë surpriza. Besnik, i keni hyrë një konkurs i bukurie, konkurs i cili të çon pashmangshmërisht drejt modelingut, drejt aktrimit, drejt botës televizionit, apo në një gjë tjetër. Cilat nga këto fusha ju joshin më shumë? Sigurisht që bota e modelingut është shumë joshse, pasi të hapë shumë degë në nda vetës, por besoj që në radhë parë kjo do të mbetet një eksperiencë pa arrueshme. Pasi, si të thoshë, janë hapat e parë, pasi të gjithë ne që jemi këtu e kemi për herë të parë këtë që po bënë. Besnik, folëm për bukurinë fizike, e cila do të ishte akoma më e bukur, po të gërshetohej me bukurinë shpirtërore dhe bukurinë e mendjes. Sa vështirë është një rit të jetë i kompletuar? Është shumë e vështirë që të jetë i kompletuar. Unë duhet të them që e rëndësishme nuk është të jesh i bukur. E rëndësishme është të jesh i bukur shpirtërisht, pasi bukuria shpirtërore ka një vlerë shumë madhe, sidomos në shoqërinë tonë. Vërtet shumë i bukur ky mesazh. Besnik, a ke ndonjë gjë tjetër për të shtuar, ndonjë mesazh për të dhënë për bashkëpunëtarët e tu? Atëherë besoj se mesazhin e dhash, ashtu siç tha më parë dhe zysh Myzejeni, i ftoj të gjithë të vinë të na shohin. Kaq. Okej. Okay. Mund t'ja, atëherë zoti Reshat, më mbrëma Reshat. Mbrëma. Sa e vështirë është jesh pjesë e një konkursi bukurie, pasi ka dhe emocione, apo jo, si mund të mposhtën këta emocione? Emocionet janë të shumta, por... Si mund të mposhtën këta emocione? Apo mes kolegëve kalojnë më mirë? Mes kolegëve kalojnë dhe më mirë dhe në bashkë me shoqërinë që kemi krijuar, do kalojnë akoma më mirë. Reshat, cilat janë ëndrat e tuaja në jetë? Ëndra ime është të bëja një fotomodel i famshëm. I kushtoni më shumë vëmendje bukurisë fizike, shpirtërore, intelektuale, të mendjes, pasi bukuria është një koncept i shumë kompleks. Bukurisë shpirtërore më shumë. Reshat, thatë që ju pëlqen modelingu dhe modelingu ka dhe lidhje me sportin, pasi të kesh një trup të mirë do të merresh me sport. Cili është sporti juaj i preferuar? Futbolli. Futbolli. Skuadra juaj e zemrës? Barcelona. Barcelona. Po kur luan kombëtarja e Shqipërisë? Me kombëtarën. Cili është futbollisti më i bukur i kombëtarës së Shqipërisë? Lorikçana. Lorikçana. Po i dyti? Adi Lila. Okej. Okay. Çfarë ke për shtuar Reshat? Kam për shtuar se i ftoj të gjithë banorët e Durrësit që të vinë në datë 3 aprill te Pallati i Sportit dhe na shikojnë. Përtejtë, shpresoj që është një aktivitet për të mosu humbur. Ndërko mund t'i apës si Dorelit e mikrofonin? Si Dorel, mbrëma. Edhe ti ke një emër shumë bukur, një emër me nota muzikore, apo jo, të pëlqen muzika? Po, muzika më pëlqen shumë, pasi më pëlqen shumë dhe bota e televizionit dhe aktrimin përgjithësisht. Cila është muzika juaj e preferuar, rryme e preferuar muzikore? Rryma, më pëlqen gjitha llojet e rrymave. Për shembull, la thuaj. Për shembull, ose ndonjë këngëtar preferuar. Për shembull, Enrique Iglesias. Këngëtar latin. Është këngëtar që më pëlqen shumë, domethënë. Shumë melodios. Ju pëlqen muzika spanjolle? Mos u ndikuat nga Reshati që thënë pëlqen Barcelona apo? Jo, nuk u ndikova. Thjesht më pëlqen gjitha llojet e muzikës. Pasi Enrique Iglesias ka qenë tifoz i Realit Madridit. Dhe lojtar i Realit Madridit. Këtë është. Si Dorel, a ka emocione një fotomodel kur del në fush? Kur del në pasarel? Po, mendoj se ka emocione, pasi mund ta përjetoj, mund ta ketë dhe për herë të parë.
Emocioni është përgjegjshmëri. Emocioni është thjesht i përgjegjshëm për atë që je i ngarkuar, për të sfiluar sa më bukur, për të prezantuar veten sa më bukur, për të përcjell atë energji, atë bukurinë të tjerët ashtu siç duhet. Ky është emocioni. Si Dorel, ju thatë që më pëlqen edhe bota e televizionit, apo jo? Do të pëlqen të ishe gazetar sportiv, gazetar terreni, moderator në biseda studio, si do... Do më pëlqen të isha një aktor. Aktor. Aktor i... Më thuaj një aktor preferuar. Johnny Depp. Johnny Depp. Me filmet të famshëm ti, cili është? Pirati i Karajibëve. Nga më të fundit. Muaj më pëlqen, nuk e di në Itali, që të në Talia Erba, s'di si, si është përkëthyrë në Shqipë. Si... Si e? Po, e kam parasysh që është, po si se në zakonisht filmat shqiptare nuk përkthehen. Pse ju pëlqen Johnny Depp? Më tërheq ka dhe pamje dhe më pëlqen në roli i tij, në rolet që merr ai në aktrim. Përgjithsisht më pëlqen nga aktor shumë mirë. Si më të rujdes. Çfarë mesazhi keni për të dhënë Sidorel? Pasi besoj se të konkurosh ka edhe paragjykime në Durrës. A keni hasur ju në paragjykime? Mendoj se ka paragjykime, unë nuk është se kam hasur paragjykime. Unë mendoj se me pak vetë besim ne mund të poshtim gjithçka. Nuk duhet të kemi frikë të marrim pjesë në diçka të re, pasi ajo është një eksperiencë që ne duhet ta fitojmë. Dhe mendoj që Sidorel, jeni 32 garues këtu. A jeni bërë miq me njëri tjetrin apo jo? Po. Si është kjo ndjesia e të pasurit miq, shok dhe shoqe shumë bukur? Kur bini xhiro, bini sy besoj apo jo? Po, besojm se bien sy nga që thonë që ja këta që kanë qenë të misi. Mendoj se ky konkurrim, ky kompeticion na ka bërë më social dhe na ka bërë më social. Sidorel, çfarë keni për të shtuar? Më njerëzor. Qeshet janë krejt natyrshme. Jo, mirë se nga i herë këto. Jo, ashtu është. Çfarë keni për të shtuar, Sidorel? Atëherë i ftoj të gjithë qytetarët që të marrin pjesë në datë 3 prill te Palati i Sportit, të jenë të pranishëm dhe të na mbështesin me dua trokitë të tyre. Ora 5. Por ta mbyllëm më pas me producentin Muzeun Kunduri, ka ndonjë që don të flas, ka harruar diçka gjatë bisedës? Ja, okej. Okay. Zoja Kunduri, janë të bukur, janë të menqur, janë edhe shumë konciz telegrafik, në pak gjë thonë gjithë shka, apo jo. Por kemi zbuluar vetëm një pjesë të vogël të icebergut, të misterit, le themi. Këtu është një grup i vogël, pas një grup tjetër, po aq i bukur dhe po aq i zgjuar sa të janë këta këtu, është jashtë kësaj studioje. Na flisni pak për grupin që nuk patë mundësi të vitë në studio. E para, unë në emër të gjithë produksionit, të koreografit, të stilistët, të skenografit, të kameramanit, të gjithë punojzve që janë prapavia, sepse të gjithë punët duan energji, unë të 32 konkurentët i falenderoj që guxuan të marrin pjesë në këtë event, dhe t'i siguroj ato që me atë energjin, me atë mirësin e tyre, e pse jo, edhe me atë naivitet, me atë pasërti, më kanë bërë që të marrë nga energjia atyre për të kapërcyer këto vështirësi që hasen në realizimin e këtyre eventeve. Dhe jo më kot, unë kam thënë që një pjesë të tyre ne nuk mundëm t'i marrim, edhe për të intriguar shikusin, që të jenë më të predispozuar për të ardhur dhe për t'i njohur më mirë ato të tjerët në skenë, edhe pse jo për të marrë pjesë dhe ato me vëmendjen e tyre, me duar trokitjen e tyre, në përzgjedhjen e më të bukurit dhe më të bukurës së qytetit, por nuk mund të le edhe njëherë pa përmendur që këto evente nuk bëhen pa mbështetje, nuk bëhen pa dashamirësi. Ndaj, jo vetëm pushteti vendor, po edhe donatorët, me gjithë vështirësit që hasin këtë realitet, të jenë më të vëmendshëm, duke qenë këto të ri të kompletuar, duke qenë këto të ri të organizuar, dhe jeta në qytet do jetë më e bukur, dhe ardhmja do jetë më e sigurt dhe më e paqet. Zonja Kunduri, çfarë keni për të shtuar fund kësaj bisede? Unë dua t'ju falenderoj dhe ju, por dua të falenderoj dhe
qytetarët e Durrësit që asnjëherë nuk na kanë lënë vetëm në këto evente, sepse duke na respektuar ne dhe punën që bëjmë, ato kanë respektuar veten e tyre dhe ëndrat e këtyre të rinjve. Të nderuar televizionistës, është ky fundi i emisionit tonë të radhës Meridian 19. Faleminderit që na ndoqët, besoj sinqerisht se ja ka ndjekur, ja ka vlejtur vëmendja juaj, pasi të ftuar ishin as më shumë dhe as më pak, po më të bukurit dhe më të bukurat e Durrësit për vitin 2015. Mirë takofshim në emisionet tjera.